Përshëndetje, do ta krijoj këtë video sa përket TubeBuddy. Do t'ju përgjigj edhe komentet këtu. E instalova TubeBuddy, pastaj kërkon të regjistruhem në këtë program. Okej, do të shpjegoj se si kryhet i tërë procesi, domethënë i TubeBuddy. Është gjë shumë e thjeshtë, okay? Spori për juve që nuk e dini se çfarë TubeBuddy është jashtëzakonisht shumë një software i mirë sa përket tags edhe gjitha informacioneve tjera sa përket SEO. Në videot tuaja, nëse dëshironi të rankohet videoja më mirë, atëherë është TubeBuddy. Siç e shihni secilin prej tyre, ja ku është kjo TubeBuddy, nëse klikojmë, tregon prej me kopjimet, templates që mund të kriju me këto, end screen, syndicate, video SEO, promote, tjera domthonjë gjitha nga këtu. Poshtë nëse klikojmë ta zoom njëra prej videove, vetëm sa kam ngarkuar videon, kam pak minuta. Nëse shkojmë poshtë, atëherë mund ta vrejmë që është indeksuar, domethënë video, ta zoom këtu dy fjali është indeksuar më një herë. Nëse dëshiron të shoqëroni është shumë e thjeshtë, shembull klikojmë në Shqip, shkojmë në results, edhe shet që video jonë është numër 2. Pra, domethënë nuk gënjen, por vërtet tregon se me atë fjali keyword video jote e cila është e renditur në motorin e kërkues. Prandaj kjo të jep informacione jashtëzakonisht shumë të mëdha, po ashtu poshtë mënyrë automatike gjeneron këtu tags keywords e kryen shumë operacione tjera duke filluar domethënë nga sort, mundesh me ndo këtu me rank, duplo tags, cilat janë domethënë i largon mënyrë automatike, i largon gjitha prej tyre. Nëse janë duplo tags, atëherë shfaqen me ngjyrë të kuqe, ku ju e kuptoni domethënë që ato tags janë dy apo më tepër brenda këtyre tags. Edhe ka pjesën, nëse ato shfaqen, atëherë remove thot double tags, edhe klikon atë butonin apply edhe në mënyrë automatike domthon nëse veprojmë këtë mënyrë, atëherë shet domthon që i largon ato edhe i shton vetëm ato tags që vërtet ka nevojë, por që nuk janë dublo. Po ashtu kemi si thash edhe suggested, sugjeron domethënë çfarë lloj tags mbas titullit për shkrimit që unë kam dhënë. Në këtë rast shumë nga ato i kam shtuar, i kam gjitha këtu që janë të selektuar, domethënë këtu vetëm janë kaluar, i kam këto tags brenda në këtë video. Po këto të tjerat nuk janë, kështu që nëse dëshiron të shtosh, po ashtu tregon domethënë se sa persona shikojnë brenda një kohe caktuar, domethënë ose kërkojnë për atë tag. Kështu që ja vlen të përdoret në krahun e djathtë, thotë që mbas channelit që ti e ke, domethënë software ka monitoru channelin dhe mbas channelit atëherë ka gjithë ato tags që unë përdori më së shumti në video. Pjesa tjetër është explore, mundesh me fut një tag, ta zoom nëse shton Shqip, e vetëm explore, atë në mënyrë automatike në krahun e djathtë shfaq tags që janë të ngjashme me fjalinë Shqip, Shqip 2018, Shqip me plus, etj. Domethënë shfaq këtu. Po ashtu edhe kategorinë tjetër të tags që janë të parafërta domethënë me këto keyword. Po dhe jashtëzakonisht shumë opsione tjera, duke po dhe nëse shihni në koment, unë pa pas nevojë të shkoj te komenti, munda me mënyrë automatike të përgjigjen domethënë atij komenti. Kjo është jashtëzakonisht shumë e thjeshtë. Prandaj ja si në këtë mënyrë mund të përgjigjem. Prandaj unë në këtë rast do të kyçem një llogari tjetër, edhe të shpjegoj se si mund të regjistrohet kjo. Domethënë TubeBuddy. Okej, sign out. Për testim, domethënë tani jam kyçur në një llogari të re, edhe nëse nuk e kyçur në TubeBuddy, atëherë linkun që do ta shtoj poshtë së video ju mundi me klikuar, ju dërgon drejt tek website ku ju mund të kyçeni. Këtë rast unë shkoj edhe klikoj në sign in. Në mënyrën e njëjtë domethënë ju vije edhe kur ju të shkoni tek website, ju dërgon sign in. Tani unë do të kyçem, edhe thot me cilën llogari ju kyçni, unë shkoj me llogarinë time. Edhe do zgjedhë channelin. Cilën prej channelit domethënë dëshiron të kyçesh, unë do zgjedhë këtë. Allow, sepse software domethënë vetëm për me funksionu mirë do t'i japësh opsionin pozitiv që kryet. Edhe thot me sukses është mbaruar gjithçka. Domethënë është kyç channeli. Okej, tash si ta paguajmë themi ashtu, shkojmë te njërin prej mund shkosh në video, çfarë do video që ju pësedoni. Vetëm pres derisa të loadet, sepse versioni i ri i YouTube-s që ka krijuar domethënë është pak më ndryshe.
klikojmë në video apo çfarë do, për momentin nuk kam ndonjë video, por do shkoj tani klikojmë në këtë ikonën dhe vetëm shkojmë në dashboard. Jemi drejt për drejt tek në këtë rast unë jam i kyçëm, do të shkoj sign out, më falni, do shkoj prapë kyçëm këtu që t'ju shpjegoj. Okej. Të kyçëm me kanalin që kesha, ja, ky është ai rasti. Operacionin e njëjtë, më thonë, më shumë të kry drejt për drejt nga videot, pra nëse shkoni në video vetëm editoni njëra prej videove, është shumë e thjeshtë, domethënë nga kjo, nëse dëshironi vetëm klikoni right click open in tab dhe hapën kësaj mënyre, nëse shef domethënë të limiton se thot upgrade now, edhe tregon domethënë keyword apo text shfaqen vetëm 3 prej 204 keywords tjera, domethënë ti fshin këtë mënyrë derisa ti bën upgrade. Shembull mund klikohet ky linku, cilin do nga këtu, klikohet edhe domethënë shpjegon se okay, cilin prej këtyne dëshiron ta marrësh. Nëse ke nën 1000 subscriber, apo më përpër se 1000 subscriber, atëherë selekton këto në mënyrë automatike shfaqet 4.50 në muaj. E ke edhe opsione tjera, I will pay yearly, dëshiroj ta paguaj domethënë për një vit secilin prej tyne, 7.20 e ke në muaj, në vit vije domethënë nëse ndoshta vije 70 plus domethënë dollar. Ok, shkojmë opsionin e tretë, I have more than one channel, kam më shumë se një kanal, atëherë nëse dëshiron këtë software të instalosh në më shumë se një kanal, atëherë i dërgon email tyne edhe i tregon URL secilit prej kanallit që ta t'jepin një ofertë caktuar, një ofertë më të mirë, domethënë se sa ta paguash në mënyrë individuale për secilin kanal. Nëse je partner me MCN, kjo është një kompani network online që nëse je partner me ta, atëherë në mënyrë automatike ata paguajnë parat TubeBuddy, kështu që nuk ka nevojë të paguash ti këtyre, por çdo, domethënë, kur fiton ti para me kanalin që je konektuar me MCN, atëherë 1% të vogël kuptohet varësisht se sa kushton ky software i MCN i paguan drejt për drejt këtyre, sepse kanë kontrolla të ndryshme me ta. I'm part of non-profit organization, jam pjesë e organizatave jo profitabile domethënë të tjera, kështu që vlen domethënë vetëm këto. Kjo $9 converge i ka shumë opsione vërtet që çfarë ty të nevojiten, po janë edhe oferta tjera domethënë që këtu janë jashtëzakonisht shumë shtrenjta, mendojnë vetëm një kanal kur arrin të fitojë ndoshta mbi $100 sipër në ditë, unë mendoj ashtu, atëherë ja vlen të merret kjo, përndryshe shumë ashtu jashtëzakonisht e shtrenjtë, domethënë. Okej, si merret kjo? Selektohet select. Pas select thot ta dëshiron të paguash me çfarë dëshiron. Këtë rast është 86.40 sepse kam zgjedhur mujore. License muna me ndryshu, se unë ta zëm dëshiroj ta selektoj vetëm I will pay yearly, nuk dua të paguaj yearly, vetëm në muaj. Ta zëm po e selektoj këtë, select. Edhe në mënyrë automatike shfaqet domethënë vetëm $9 për çdo muaj, month i bie që month në muaj. Mund ta përdorësh PayPal, vetëm klikoni këtë ikone. Ke mënyrën me PayPal, po ashtu ke edhe mënyrën me nëpërmes llogarisë bankare. Unë preferoj më shumë me PayPal nëse vërtet e posedoni, nëse jo atëherë mund edhe me pagu me Visa, Visa Electron, Master edhe shumë tjerë domethënë që i ka shfaq këtu. Mundesh vjetore apo mundesh edhe mujore të pagush. Vjetore është pak më e lirë, si start domethënë vjetore është më e lirë, ndërsa mujore, nëse dëshironi mujore është edhe më mirë për disa që kanë dëshirë domethënë ta ndalojnë momentet caktuar që ata dëshirojnë. Në fund kur jepin gjithë informacionet, klikoni në submit, edhe mënyrë automatike unë për veti kur e paguaj me PayPal e bëj reload channelin, sepse me bie opsioni ta bëj reload, edhe në mënyrë automatike kanali është i hapur për gjithë ato tags dhe keywords. Dhe mund të më përdor domosdoshmë drejt për drejt pas një problem. Kështu funksionon edhe gjithë procesi me kjo është domethënë gjithë ajo procedura sa përket TubeBuddy dhe si funksionon edhe instalimin në kjo e monitoron sepse kur ti kyçesh siç e sheh domethënë awesome DL
është edhe në dvurkë që tregon që softveri është instalu këtu dhe kjo është ajo llogaria që do të regjistrohet me kompaninë TubeBuddy, kështu që i jep gjitha opcionet, do të thonë i pranon gjitha opcionet sa përket këtij channeli, që kur ti kyçesh pastaj në channel të zonë e ki edhe opcionin ta përdorësh këtë software pa qenë ky limiti që këtu që është upgrade. Në mënyrë automatike të largohet kjo upgrade edhe fillon ta përdorësh ti software-ën do thot në tërësi, gjithë software në tërësi. Kaq është sa përket TubeBuddy, shpresoj që ju ndihmua. Keni pyetje prapë si thash, domethënë poshtë videos, nuk kam problem të përgjigjem çdo pyetje që ju keni. Faleminderit edhe herë.